Meqt e mi të dashur, kthehemi sot me një musafir pak ma ndryshe, me dy kemi dy musafir, po njoni pi dyve, apo njoni pi treve tash, është për shembull ka njerëz që vendosin qëllime në jetën e vet për me arrit, po ka edhe njerëz që dojnë me bë diçka që askush nuk e ka bë më herët. Viç i teket, do du me bë diçka edhe nuk ka kush e nal. Për shembull, minal jo se jo, po ka njerëz masën që ndihmojnë që dikush e financon pak, dikush jep një shtyne, dikush jep një dorë. E me neve sot njoni për tyne është Alkend Pozhegu, i cili i teket, veç i teket me bodi shka, edhe Florent Hoxha, miku i ti, ndimsi ti, tezoki ti, ka njerë financusi ti, për të zot me të mira tuja, për të zot, sot kina mi në gjoft Alkendin, jo vetëm për certifikatat që i ka marrë, po edhe për historinë që më shefet mas certifikatave që i ka Alkendi, një rekord botnor, 2 rekorde botnore, 3 rekorde botnore, edhe se dia zvet sa rekorde të tjera botnore. Alkend, mirë se erdhe mas pari. Mirë se gjithë jetë. Mirë mëngjesi qytetit Gjakovës. Mirë mëngjes. Plan tim dokës shosh herët. Zakonisht shona pak ma vonë se rri, edhe vonë natën me punë. Lugat do më thonë, a? Të nëtë ka pak. Une kur nisi emisionin thëm nata është e dresh një vek, kështu që jo, po bëj e gore, më jo. Po e dim që e ki edhe dyqanin në qërshi edhe normalisht e ki aty. Për në zënë pak. Po pra, sepse duhet një majt dhe i bon. Alkend, ti e kongë të në studit e una, po? Po, më konë disa herë. Po. Flent, shpëdo këtu atmosferë, se kam që pak e s'me... Mirë, perfekt, me qërshbrej me gjitha. Ambientalisht për mos marrë me i ditë këtu me na punë e sanë, do më thonë kush kalojnë kalimtarët, ma shumë kilevizit shtu. Po tjetër. Alkend, për më intereson, kur e kuptove për herë të parë që nuk knaqesh ti me të zakonshmën, po që ki qef? A di që shumë interesant ka herë, ta thëm, e një jetë, arrin diçka që se manën, mirë po që se planifikon me arrit gjithë ata, o shumë karakteristike nështë ta mojë me thonë e njërë. Po. Jom konë të punu një ditë me një darësën, po. Tash të më të ndërlidhë që shokon momenti që është këthyja kompleta e jeta e historisë punës teme. Jemi të konë të punu me një kolegë me Rozin, jemi konë me Dardanin, me Talen, edhe me zdikon tjetër. Nështë të harrojmë ne ku jemi, edhe me juve që ju harrojmë na. Edhe ndërkohë rrit numri musafir me një tavolinë, edhe ta bom një tavolinë ma të gatë, se nuk pinzën qëto. Edhe ndërkohë e bom tavolinën, ke si ma thonë për musafir, 10-12 musafir, e bom tavolinën rreth 25 dhe 30 musafir të gatë. Edhe për mi tavolinë qëtëm qarshafin e bardh, edhe i vënum disa kosha me pemë. Aty më ka lind ideja, dhe më thonë, në momentit ku ta realizoni tavolinë gatë me pemë, ta servoj pikdhane dhe ta servoj. Po, këtë ishtë problemi mas ne që ishtë mi binë publik që unë shkam ka dhe më bo. Okej. Edhe më rdash disa vjetë kohë ta gjeni mundësi, dhe ku më shku të një miki imi në Tiranë, më ka propozu për një tentim për një rekord Guinnessit nëse realizoj këto. Ajo ka qenë dhe më thonë momenti i kthejses jetës në punë. Bashkë më ndërshën, cili u konë rekordi par i Guinnessit, shky që jemi të folë, po shka ka pas çka ke bërë, do më thonë, e para, mas para? E para u konë në 2 emneve të Ronaldos dhe të Mesit. Ronaldo dhe Messi, e punune me dritha, grun, kalamaç, oriz. Grun, kalamaç, oriz. Edhe falë e diellit janë konë, nësë s'ka bërë. Me çfarë sipërfaqe? U konë 500 metra katror, ekzistu se u konë një ndi me 400 metra katror, kategori, e hapne. Një ndi 100 ma shumë. 100 metra katror o bom në matë madhe në Gjakovë. Du mi përfrit të gjithë, sepse unë jem falendru qytetit Gjakovës më të vërtet, sepse bëhet një angazhim jashtëzakonisht i madh në gjithë qytetin. Nimojnë krejt. Të gjithë nimojnë. Dhe andaj çdo certifikat që e marr, unë dedikoj dhe i falendoj gjithë qytetit Gjakovës. A shishe këto rekordin Guinness si diçka të parritshëm ato, do këtë çudit s'kam i bë. Pi bëj këto po badi avas. Jo, domethënë deri në ditën finale kur jem certifiku,
nuk e kom bind domethënë vetveten që unë jam çaj që jam certifiku. O diçka pa kafshme sepse është një rekord një thjesht pjesë një rekordit Guinnessit, me të vërtetë diçka një kthesë e madhe një. E sa pun Alken shefet mrapa një pune që publiku e shef për 10 sekonda. Kjo Sa pun disa vjeçare po punë për shta 500 metrëshin. Që 500 metrën kom nisë rreth viti 2010-2011. Me është dashur 3 projekte të rekordit Guinnessit ti dështojnë në aspektin tentimi që po, domethënë edhe projekti 4 kon që është finalizu. Domethënë 3 ide në kon që s'ku mund të realizu. 3 kanë shku poshtë. O kon një skulpturë me fruta, ka qenë një mozaik që më është propozu nga Guinnessi, domethënë ka qenë një rekord në Kinë me 2200 metra katror. Mu më është dashur ta bëj më të madhe se 2200 metra katror. Nuk kom pas mundësi. Edhe kjo ka qenë domethënë i drithave e momentit ku më ka lind ideja që kom pa një thest kallamoqet në pazar. Wow. Pazar pas ka pojt. Kanë që shubone ti pjesë e Alkentit. Që shke puna që bune pjesë. Falenderoj nëse mu imi ndërhyje, falenderoj Florentin jashtëzakonisht shumë sepse e kam një bashkëpunëtor shumë të afër dhe shumë të mirë kuptueshëm që angazhohet jashtëzakonisht shumë, që edhe në shumë qytete trojeve shqiptare mundohem ta shfaqim aftësinë tonë dhe ti përkujtojmë disa figura. Që shubone ti, Florent? Unë e kom marrë iniciativën me Alkendin kur i ka bo djemët e Gjakovës, Eltonin, Përmetin, e tjerë. Sot e kemi edhe për vjetorin e Ranjes të ne. Po, që ato e kom marrë iniciativën edhe më konë pak finansos të Alkendis, se si ka pas edhe fort kushtet për qatë madhësit atë në. Që ato jem hi, edhe që ato nuk jem nalë, mo kena bo disa projekte, na konë në Tiranë, kena bo flamurin 110 metra katror për 110 vjetorin e Shqipnisë. Mas na e kena bo flamurin shqiptar në Trenicë, Në Prakaz. në Prekaz. Në Prakaz i na bo. Në Terezi i na bo në Shkup. Mas na e na konë në Kruje, kena bo flamurin shqiptar në Kalat Krujës. Ato keni me shpalos Skënderbeu. Me të vërtet ka qenë një ambient shumë i mrekullueshëm atë. Edhe në fund të konë e fundit që tash kena bo shokin tam dëshmorin e Lëris që rënë Qabrat Dashmir Krasniqin. Edhe kështu po vazhdojmë të prit, jena të prit me projektet radhës se të mënojmë. Bashkë për du mi qitë qëto, pak e si kom disa fotografi që vesh pak e të shmojnë qëto, vesh im qëtu një herë, mas pari qëto tash qëto wow, falni se e habita. Për ndryshe për këto edhe në Shkup e keni bune në Terez. Po, në Terez. Aty kena pas shumë mikpritje të madhe, kena pas për shqiptarëve të Shkupit, për trojeve shqiptare, na kanë falënderu, kena pas edhe të jashtëm shumë që na kanë falënderu. E në Terez e keni bu me çfarë materiali? Edhe ato me dritë, na? Me dritë. Me dritë. Për ndryshe që ku e kemi këtu njënën prej videove që e keni realizu. Ka një kod gati Florenti që e ka mënu mi realizu. Që 3 vite e në të do është me bo, po s'kina gjithë fotot që mu i mi realizu Alkendi, në fakt që mundet me realizu këta, deri sa e bom një foto që kena mundësi mi realizu, se ju duke shumë për kushtim se i foto. Pra i falemderojmë edhe disa sponsorë, do më thonë, që kena pas për Gjakovës, do më thonë, Gjakovar që kanë kontribu në disa projekte. Se kemi ndalë shtapet. Shumë bukur. E sidomos për dashin kuptohet ka qenë mjeki Joni edhe njëri për djemve më të guximshëm në ditët e para të luftës.
që edhe flamurin në Flamurin prekaz, prekaz plus është, po. fotografinë atë E mjafshore mjafshore mes. është, Edhe ajo është e punuar si Edhe fotografi. është Edhe ajo Edhe ajo është punuar, punuar në mes. Wow. Po. Opa, na dul kjo rilindja e Kuçit, mikut ton të ndjerë. Pakës, me ju kallzu drejtën, u emocionova pakës kur e pash fotografinë e Dashit, na pas ka përshëndet Arbeni prej Finlandës, po thotë sumet tjetër veç mi pështell. Arben, raktak. Florent, po më intereson çka të bindi ty që mi besu, që mi shku mi ndihmu me qenë pjesë e Alkendit. Po Alkendi të herë të kum pas, jo të zak, po kum pas edhe shok, jena veç një vjet luajm prej moshës, edhe do me thonë më ka shku gati kërtjeta me Alkendin, edhe kum po të arshyshme edhe të njëri besushëm për këtë punë që mundet mja arrit, që edhe ja ka arrit 3 herë. Kuptohem që atë tërkohës me 3 herë e kemi një koordinim shumë mirë. Alkentit, jo masi që ja keni me punu për to, jo si të zak, si shok, po kur ja keni me punu shto, shka të ka dok pak ma ndryshe? Ma ndryshe mu ka dok që muj me bo një projekt madh rreth për libër të Genisit, do më thonë më shkute dikun të 1000 metra katror në projekt madh që kena financu, që mujmë në financu, e kena pas muhabet, e kena pas me Alkendin me na financu shteti kosovor dhe shteti i Shqipënisë për mi bon shesh Tiranës, flamurin shqiptar për 115 vjetorin ose 113 vjetorin e Shqipënisë, 1000 metra katror me drithra, qofse na financojnë 2 shtetet ose 2 komunat si e Prishtinës, si e Tiranës. Edhe projekti i radhës është për 2027 një tavolinë 100 metra të gatë me pemë. Do të thonë me gdhendje të pemëve, me fruta. Kena pas. Planojmë me realizu për vitin tjetër. Mirë. Alkendi më ka shty mas shumë të bindjet e veta, që ka bindjet madhe, do të thonë vetveten që ja kushton punës, e ka shumë detaje, ka shumë specifikat vogla aty që ma ato që mundët mi, do më thonë e keni pa dhe të Dashi, kur e kena realizua, ja kone shumë është problem mi realizu, do më thonë piktur, shumë piktur është. Mirë, për me intereson, Florent, a mendon se Kosova ka bom për këtë punë në herë në isan, ka bom jo, ka një mu, ka jop në herë, ose komuna? Jo, i falemderojmë, thash edhe një herë, i falemderojmë këta do bizneset gjakovës private që na kanë sponsorizu. Dhe unë jem një ndër sponsorët Alkendi. Po. Tash përpresim diçka më të madhe, ta shohim, përpresim. Mirë, çka kemi thonë çtash bizneseve kosovar që na ndin a ki fjalën për çat flamurin, a ki fjalën për çat tavolinën? Jo, për tavolinën jam i interesuar që edhe ajo mundet më shkon libër Genisit 100 metra, domethënë është e gatë. Mundet edhe ajo Alkend me garu për Genis? Po për momentin nuk e di se do na miqyra ka në kategori të hapne. Për momentin nuk ka pas. Mirë, po nëse manojmë për me realizu për libër Genisit, do na më interesuar në detaj. Alkend, për më intereson, cili konë momenti ma emocionus për këtë të në punëve edhe asa harroba, sa i ki totalisht sa? 3 certifikata. Cili konë momenti ma emocionus për ty? Po certifikata është e para që ka qenë për mu, më të thash edhe parës, ka qenë dishka pa besueshme në jetë se kujtohet herën e parë ku kum pa dhe kum prek certifikatën e Genisit ka qenë në Bullgari, është një bullgar që është i certifikun për 1001 koktele ka qenë. Nëse s'ka bërë vitit, 1001 koktela. 1001 koktela? Një koktela i ka bërë, po. është një koktel men, jashtëzakonisht i madh. Këtë ndryshme? Këtë ndryshme. Këtë ndryshe. Po. Sudan, ku je mërte? Bota madhe. 1001 koktele koktele ka bullgar. Ai pas ka... I ka disa rekorda, kokteleve.
Kjo ku ka shumë interesant, nuk e pas Interesant, në po, asnjëherë. kin mund është mi kërku. Qëto e ka internet. dërë mja synua? Ja, kjo qeter, kjo me Shto kuptim. mi synu se Kjo kjo... me gdhendjet frutave, po më nëjë. Po, normalisht, sa është e rëndësishme për ty Florent me pas njerëz afër, ti Alkend, me pas njerëz afër që mas pari të besojnë ty, masanejt kur i kallëzon ti iden që nuk ta bojnë bajat fillsa, ki po këtu kanë qef me ta bo pak bajat. Unë kur nis herën e parë për librin Gjenisi me të vërtet ka qenë diçka jo bindse në publik. Po. Mos thom të gjithë. Shumë pak ma kanë besu. Po, u bonë ti. Ajo ka qenë domethënë një demoralizim total i jetës. Mi po kom pas atë besimin vetvete dhe e kom bind gjatë tërë kohës vetveten. Po. Hajt pi provaj, pikëqyoj po mandoj pse jo. Edhe pse kom pas kundërshtime shumë forta në jetën e përditshme. Mi po e njëtë nuk bën më dërzu. Nuk bën më dërzu për kur gjo se sidomos vetvetes nuk bën më ja bo bajat. A ka, Porvo, ku e me të që kjo bajat, a ka në e ideje që e ki pas edhe s'ki mujtë me realizu? po, ka pas. Që e ki lonë? Po. Jo që të ndonë halo. Ka pas disa ide unë e cek edhe parë që kjo mozaiki i shamall që ka qenë në kin 2200 metra katror, ka qenë një 2200 metra katror me pen. Ka qenë skulptura domethënë e gat 2 metra rreth 3 metra ka qenë. Kështu a? Skulpturë. Domethënë çdo frut ka qenë i gdhanen, edhe secili frut duhet më lidh njëra me tjetrën, më jap një formë skulpturës në tridimensional. Domethënë edhe ajo unë s'kam mujt më realizu. A ke tentu? Kum tentu po. Kum tentu po s'është pranuar për librin e Gjenisit. A, pse e bonet, ja? Kum pas bo para pallatit të ka një pemë formë palmes. Po, Po kon mananas, që ajo domethënë nuk u... Kam disa foto që në telefon që se... e vendonin me ty, me shfatin, atë, që është dorë. Ajo nuk o pranu për libër Gjenisit, jo. Mi po, vitin tjetër, po mu ka qenë një Force Plus, dhe më certifikun 2017 me rita orën. A, po, me Rita Me Ora. kalama që me grënë, po. Ajo certifiku. Ajo certifiku, po. A e din Rita Ora ka Po, marrë? din, E din, po. A, është keni din. pas kontakte? Jo, nuk kom pas mundësi kontakt, i kom kërku nëse është mundësia, ekziston një mundësi ta publikon. Mi po nuk kom pas mundësi ta informoja edhe kështu që Ta shto bogati telefonin me ta kry. Po më intereson nëse dikush të vjen Alkend në shtëpi edhe një i ri në shtëpi. Takon dikun dhe thot po du me bo garë kështu për Gjenis. Çka kishe mi thonë? po nuk kam Po kontakt. jo me Po. me dritna, jo me Pa marrë parasysh. ka pa marrë, një ide me baskia do mi bo diçka, po, për Po shkak. mua është i mirë se ardhen deri në kanë qel, kam kontakte të ndryshme. I shumë shqiptarëve në përbo që interesohen. Për mu jenë shumë të mirë se ardhen. Çdo detaj që amanojnë ata unë i hapen edhe në momentin final jemi gatshëm t'i ndihmoj. Sepse edhe mu më kanë ndihmu dikush tjetër edhe unë e marr si obligim mi ndihmu. Sa më shumë shqiptarë që janë që tregojnë vlerat në përbot, për mua është e mirë se ardhen. Po mbje mirë shumë Jo, Alkend po, edhe merci. do më thonë, Florent, ti ja ki vënu synin që asaj tavolinës 100 metra. 100 metra katror. Ato patjetër Qa kena mi shi, bo. që mi bo, a? Jo, menoj mi bo qëtu në park, Po. në park të madh. Te Aty parku, po që është vije drejt 100 metra, që aty bënojmë, kena menu si vjet, po e na kun pak vonë. A do më da edhe një ide tjetër. Po. Me që ato 100 metra tavolinës mi bo dhe një gorë me me atleta, me sportista, me njerëz me barka, kush pi kalon 100 metra. Kush po mbrojnë i parë deri 100 metra, edhe ai me Po edhe ata mujmë, edhe ata mujmë shti si Shtinë si event me po gara me 100 metra, unë i parë i marr pjesë me bark. Edhe Shumë në bark përpara se Super Mario më bëj. 2027 që dana mi përfundu edhe këto kismet. Demek 26 i heci. Shkoj 26 i kismet. Shkoj, nuk majnë mand kur gjopi këti 26-it. Edhe 2027 që dana mi shti si projekt, mi realizu, do më thonë, dana mi realizu, mos pa ata që dojnë me në animu, dana mi bo vetë me forcat tona, dana mi bo vetë, do më thonë, pa ata që dojnë me në animu. Ata që dojnë me në animu janë mirë se ardhen, po jo, edhe gjithë mi bo. Na gjithë Pa tjetër. A gjithë pra ideje muj me te ja. Po, Me rej top veçëllë. me qëra,
Mielli keq këto fruta, vitin 27 tamam bin ato dhe i merr. Po bon edhe ajo, po si kena vendin për këtë frutat na. Nuk e kena. Po çka ta del, po, çka ta del. Po, të gjysa me dorë. Po, jo në 2027 që ne besoj në fund qershorit, 2027. Aktiviteti mirë sepse do na më realizu këtë projekt. Uroj diçka atraktive për qytetin e Gjakovës. Alkan, çka mendon që duhet me bë? Kallëzom diçka, çka mendon që Kosova duhet me bë në nivel botnor. Nivel botnor që halos e ka bë. Pa marrë parasysh a është me ty, a është me diçka tjetër, apo çka mendon që ka nevojë urgjente? Në Kosovë ka shumë talent edi. Jemi një popull shumë punëtor. Sa më shumë që të investohet e njerëz, ka më shumë fryt për shtetin e Kosovës. Vlerat tregonin gjithë botën. Është për të ardhur keq sepse shumë talent shuhen, sidomos qyteti i Gjakovës ka talent shumë. Në çdo aspekt, në çdo fushë, në çdo drejtim. Çdo më shumë që të investohet, kujdeset edhe nga ana botnore janë vlerat më të mëdha. Mirë, çka duhet na me prit për Alkentit, që herën tjetër kur të vjen mos më fol për Genis, po për më fol për çush e bune çto që halakur kush se ka menduar se ka bo. Me siguri ti ki diçka në mende. I zgjidhet në Amerikë kene edhe 2 vjet. Po. Unë jam kaponoj edhe po shpresoj të hasë në mirë kuptim. Do të filloj të kontaktoj me Ministrinë e Punëve të Jashtme, me ambasadën e Kosovës në Washington dhe me ambasadën e Amerikës në Kosovë, që 2 kandidatë të cilët do të jenë për kandidat për president të Amerikës. Të gjeni rrugë të shkojë të realizojë në Washington janë në Amerikë. Janë po dikun ku do një. Po, pavarësisht ku të gjeni mundësi dhe të shpalosi 2 kandidatë. Vizën aki? Jo, vizën së. Vizën ta japin pa problem, kur ta kikit ide shumë interesant. Bashkë për më pëlqen iniciativa, për më pëlqen puna që jeni të bo. Kam shumë ide. E di që neve nuk na mjafton këtu dita me fol, se qash shumë ki, po kismet kena me fol një ditë tjetër edhe ma gatë, edhe për dokumentarin që ki bo. Dokumentarin, po para disa dite kam bo një dokumentar për një producent amerikan, cilin e ka një kanal në YouTube. E falenderoj këtu regjisorin Ardit Margjio, që kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë. Okej. E kam shpalos një jetë personale që nga mosha feminore dhe deri me tani. E një ditë ekstra kime ardhë me fol për dokumentarin. Ka shumë detaje që i kam shpalosën jetën time në atë dokumentar. Të falenderoj shumë që ke Alken, Florent, falenderit që ishit. Falenderit. Edhe besoj që në punën e jujt të ardhshme kam ju nimu edhe unë sot kam takat. Unë në emrin të Alkendit i bëj thirrje edhe disa bizneseve të Gjakovës që ta mbështesim Alkendin, edhe unë vet do të mbështet Alkendin në një projekt madh, në një sant madh që him si Gjakovën, në zotë Kosovës, në zotë Shqiptarisë. Ta mbështesim Alkendin me fjalë. Më falendros qyteti i Gjakovës, më të vërtetë sepse u kom bërë qyteti i Gjakovës me ato ndihmesa, ato mundësisha kanë pas, me të vërtetë bëhet një angazhim jashtëzakonisht i madh. Unë i falenderoj shumë që gjithashtu e falenderoj të gjithëve që ishin me neve, partnerët e mi zyrtar që janë Hoffman Kosova, Neptun Kosova, Neoplast, fshatin e Gjelbër, mbërtuar nga Peja në Gjakov, Agusholli dhe të gjithë të tjerët, A&M Megastore. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Kate Best. Mirëmëngjesi. Musika. Ama mirë këtu, a atje.